Për shkak të shtimit të fluksit dhe qarkullimit të automjeteve në komunikacion, policia e Kosovës ka hartuar planin operativ sezonin veror 2016, i cili tashmë është miratuar në për departamente dhe divizione për implementim, tregon kapiteni Hazir Berisha. Fluksi automjeteve në rrugë gjatë verës në Kosovë karakterizohet edhe me dasma dhe ahenqes dhe bashkëdhëtarë që vizitojnë familjet e tyre në vendindje. Për këtë arsye, policia e Kosovës thotë se ka marrë veprime konkrete parandaluse gjatë kësaj periudhe. Po mund themi se këto janë plane operative të përvitshme, qoftë kthimi bashkëdhëtarëve në vendlindje, qoftë dasmat, pastaj kemi parandalimin e zjarreve, sepse është kohë verës, pastaj pishinat e sigurta dhe planet tjera operative. Ne po përpiqemi me gjitha kapacitetet tona që i kemi që të dalim përballë gjitha sfidave të cilat na paraqiten gjatë stinës së verës. Besoj që do t'ja dalim me sukses. Ne kemi ndërmarrë këto veprime konkrete parandaluese dhe vepruese që gjatë kësaj periudhe dhe qëllimi i urdhit policor është shtimi masave operative policore preventive për ruajtjen e rendit dhe qetësisë publike në tërë territorin e rajonit të Prizrenit, ka pyetur kapiteni Berisha. Po pikrisht një rast lidhet me dasmat e sigurta, do thotë qytetari gjatë një manifestimi familjar, gjatë një fejese, ka shkrehur me pistolet në erë, kështu që një patrull policie e cila ka qenë ofër lokacionit, e ka dëgjuar krismen, e ka lokalizuar vendin e ngjarjes dhe kur ka shkuar e ka kërkuar pronarin i cili ka qenë mjaft kooperativ dhe me njëherë ka dorëzuar një armë TT me 9 fishek. E jemi të përkushtuar. Sa herë do që dëgjojmë krisma, njësitë tona operative do t'i përgjigjen rasteve dhe do t'jemi të pa kompromis. Ndërka qëllimi i këtij plani operativu thasë është mbikëqyrja dhe kontroli i trafikut me qëllim të rrjedhës normale, parandalimit të aksidenteve dhe shtimit të prezencës policore me qëllim të shmangës edhe në pritje me rastin e kalimit pikave kufitare, pastaj parandalimin e krimit dhe të tjera.